Përshëndetje të gjithëve, sot do kemi për review një Ducati Hypermotard. Kjo është një Hypermotard 821, mos gabofsha se këto me Ducati kanë pak emra të çuditshëm. Është një motor që ka diku te 110 kuaj fuqi nga fabrika me një tork 80 Nm/m. Është me tunin, mund shkoj te 115 dhe një tork diku te 83-84. Ka me sa diun 3 riding modes. Ka traction dhe ABS normalisht. Ducati Hypermotard është një motor 2 pistonç. Ka diku te 120 kuaj, mos gabofsha, 115. Ka shumë marmita, se kjo është marmita Krabovic. Dhe torkun e kanë diku te 90. Kjo është motori perfekt për kthesa. Është pothuajse tipologjia më të nëntës. Është Ducati dhe nuk është 3 pistonç, është 2 pistonç. Motorat Motard, si lloj modeli, si lloj motori, janë motora për pista të vogla dhe shumë kthesa. Dhe janë shumë të lehtë. Goxha i lehtë manovrim. Bezia që ka më shumë të motorat është mos kem pasyra. Ja, ky për shembull është pa pasyra. Shumë e bezdishme. Kam 2 motora tjerë mbrapa dhe se di ku janë. Pas ka frenime. Pas ka frenin me 2 kapje. Do të thonë te kapja e parë shkoka poshtë, te kapja e dytë kapka. Si që bëjnë ngarat e MotoGP-s që e japin njerë kështu dhe pastaj frenojnë. Si motor, ku për të fare. Këta janë motora për qef, janë motora që mund bësh wheelie, mund bësh stante. Për Shqipëri, për tu knaq, janë goxha mirë. Thjesht si që të Ducati normalisht të nxefin pak. Kjo si temperaturë që e ka goxha mirë, 96 gradë me gjithë të rrugë qyteti që kemi bënë e sot, dhe X-Jashtë për shembull ishte 105. Shumë i bezdishëm për të nisë, se freksioni nda ka shumë sipër. Sa pak i nda freksioni këtu, fund fare.
shumë motor fani. Pas ka disa gjona. Kjo është eja dritave gjata I boka pak fake news. Kjo drita gjatë di se s'pa marrë vesh. Përfundimisht nuk di se si t'ja fikte dritën, ju që pojtësa këtu. Ama si motor, për të knaqë në rrugë Shqipëris, si që janë Kraba ose Dajti, është super. Në qëse e kënda menin që e do motorin vetëm brenda Tirane, kjo është motor super për këtë gjë. Shumë praktik, shumë I lehtë, brenda Tirane, as nuk është se do nxjerrë probleme. Pas të bukur, që zeshme si zhurmë. Në difusit këthyme këtu onë. Vetëmja gjë që nuk më pëlqej nga hipermotardi, ndoshta e ka dhe vetëm kjo, është që friksionin daga shumë sipër, edhe frenin, qose unë e kap tani, kjo nuk freno. Duhet se s'bën ta bëj kështu. Do të thonë, ta kap, edhe ta kap prapë që t'ngullet. Ndryshe, thjesht me I kapje, kjo s'ma fare. Ndoshta I kanë marrë ajër dhe frenat, ndoshta po e paraqitoj si motor, po ky që po provoj. Shumë e bezdishme, sidomos kur jam mësuar motor që kap frenat, kapin direkt. Edhe kjo faktikisht njihet si mënyra më e sigurt për të frenuar. Pra ta kapësh frenin, ta pomposh herë dhe pastaj të frenosh.